Për tri orash, qytetarët e komunës së Feriza i patën rastin që të shohin panorama grafike, të cilat si pas firmës projektuese, INSI do t'ishin dukja qytetit në vitet e ardhshme. Derisa pjesmarësit e debatit dëgjonin dhe shihnin pamje të tet skicave që pasqyronin hapësirat publike të qendrës, disave prej tyre kjo dukej bote ëndrave. Projektet ambicioze që kishte hartuar kjo firm flasin për zhvendosje të stacionit autobusve, për parkingjën antoksore, për tregun e gjelbër, mbi kalime, kompleksa afariste, sheshin me portal Besa edhe për kula binjake. Për ta prezentuar këtë studim të fizibilitetit në sall kishte ardhur edhe kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Sparça. Edhe ai e pranoi se ky studim i qendrës flet për një qytet modern i cili sipas projektit do të ndërtohet me partneritetin publiko-privat. Unë e kam parasysh që dikujt të gjitha prezentimet që mund të bëhen do t'i duken si një ëndër utopike që rrezikon që të realizohet, mirë po unë jam i kënaqur nëse ne kemi ëndra që kalojnë përtej synimeve të gjeneratës sonë. Kemi të bëjmë me propozime jashtëzakonisht atraktive, të arsyeshme edhe plotësisht estetike, por në të njëjtën kohë kemi të bëjmë edhe me seriozitetin që na pret për realizimin e këtyre synimeve që sot mund të quhen vetëm ëndra. Ne realisht e kemi studiu fillimisht qytetin e Ferizajit edhe pak a shumë i kemi identifikue, mundim i po shkova poshtë çdo zonë, shkova poshtë emën, çdo pronë që është e komunës, është jola për hapësira toksore që janë pronë e komunës, pa mërë parasysh se në disa hapësira toksore ka dhe njësi banimi që janë i shfrytëzon dikush, domethënë janë pronarëve privat, mirë po ne kemi analizuar gjitha mundësitë e ato nga disa aspekte, nga aspekti i hapësirave të parcellave që janë të komunës, nga aspekti kapaciteteve momentale që kanë ndërtesat, nga aspekti i stabilitetit edhe vjetërsisë së objekteve, edhe nga aspekti i vëllimeve të moshme më zhvilluar çato zona. Mundi me po se realisht kemi po me dikon 5-60 identifikime të hapësirave të moshme për partneritet publiko-privat. E dikur, qytetarët e pranishëm si kur e humbën durimin, një pjesë e tyre u shprehën se këto projekte i shohin vetëm në për filma, duke pasur pak shpresë sa ato ndonjëherë mund të realizohen në tokën e Ferizajt, përkatësisht në qendër të qytetit. Tu duhet bërë një grup i arkitektëve dhe artistëve të Ferizajës të bëjnë propozimit e tyre, ndoshta është më mirë vetëm për sheshin e kanë fjalën, të bëhet një lloj konkursi. Ne jemi të gatshëm, besoj 20 arkitekta jemi të gatshëm të bëhemi bashkë dhe të japim propozimet tona vetëm e vetëm të ketë një pamje të mirë. Unë dal ditëve të punës nuk mund dal, por dal dilleve në përshesh dhe unë frigohem se fëmija im do të merë traumë më këtë pamje kaq jo profesionale. Unë dhe shumë zëtarë të Ferizajt kemi vetë shumë serioze, se të ndërmania në ka preokupu, kështë me qëtë lirës edhe fatkesi të shëshinës Kosovore që shumë herë është kesh përdore, jo? Është botë projekti prej zyreve pa do në teren edhe pa një vëtë mirë teren, pa një vëtë popullatën, pa një vëtë kapacitetet. Edhe ka i prezentoj prezentuës që po kështë nuk e njëfë mirë qytetën e Ferizajt. I prezentoj shkollat atje me emër të gabushëm që ajë që nuk e njëfë mirë, nuk e di se ku është Shkolla Derauda e kërës Gjën Sereqi. Te qendrat e kërës para pa Kula Binjake, thot qendra është e vogël, ma e vogël se Malishevës. Pse s'konsiderohet me u rri qendra, po me u zvoglu? Me u koncentru me një pikë. Në që fëse është qendra e vogël, pse s'konsiderohet me u zgjënu, po me u ngushtu? E dyta, aty nuk përshor rrugë, që fëse ka me pas një bankë që shka mi shti paret, që fëse ka me pas banorë ku kanë milan kjerët, që fëse ka me pas mi ku kanë me pas parkun. Kësisoj, debati vazhdoj mi kritika edhe nga pjesmarësit e tjerë, ndërka që pushtetarët bashkë me firmën hartuese të këti fizibiliteti, u arsuetuan se këtu është vetëm fillimi punës, pasi që debatet në gjashme
do zhvillojnë edhe ditëve të ardhshme në mënyrë që të merren parasysh dhe të inkorporohen kërkesat e banorëve dhe njerëzve të kësaj fushë në draftin final.